Ndodhem këtu tek drejtoria e përgjithshme e transportit rrugor Tiranë. Drejtori i së cilës është Blendi Gonxhe. Një emër i njohur nga media dhe i përfolur nga media si një nga drejtorët më të korruptuar të qeverisë në ikje. Media po ashtu bën të njohur se Blendi Gonxhe ka ndërtuar një sistem të tërë zhvatjes në sistemin e patentave, duke e bërë marrjen e një patente në një rrugë të mirëfillt të korrupsioni. Mirë po, Blendi Gonxhes nuk i ka mjaftuar vetëm të zhvasi drejt për drejt xhepat e qytetarve të cilët vinë dhe e njohin mirë sistemin e marrjes së patentave. Por, Blendi Gonxhe ka edhe një kompani private në emër të bashkëshortes së tij, pikërisht në fushën e transportit rrugor. Pra, drejtori i përgjithshëm i transportit rrugor ka dhe merr tendera për një kompani po të tijën private për transportin rrugor. Miqt, kolegët, drejtuesit e institucioneve të tjera shtetërore të Blendi Gonxhes i japin tendera ati pikërish për transportin rrugor që kompanin që zotron bashkëshortja e ti dhe a i vetë. Janë plot 220 milion lek që janë dhenë nga buxheti i shtetit, nga parate qytetarve, kompanis private të drejtorit të përgjithshëm të transportit rrugor në një konflikt të hapur interesi.